Dha nejherë. Kështu që matu kur flet. Përveç kebes, as kebes s'i kam dhënë ndonjëherë lek atë. As kujt s'i kam dhënë ndonjëherë lek. Po unë nuk jam, a kupton, as nuk i nënshtrohem as kujt që të rri unë si legendi dhe më aman ere, të kap një gift, nuk dua as me më gjujt as gift ere. Hiç, boll më ke gjujt, më ke gjujt, po nuk i du more. Nuk kam nevojë për gifte edhe me më sha, edhe me më ofendu, edhe me më gjujt gift. S'i du fare ato gifte. Majt i kam fal. Se s'më ke majt as ti gjallë, as askush për gjithë këto vite që jam këtu jena vet. Po ik se s'du të fol më për këtë temë, po thjesht i ktheva përgjigje ca kalamajve këtu. Kish shkoj sot te i shok Kush shajti kozin? Po jo më rast një kishte dalë me i video me me kishte thënë si janë burra, janë servil. Po Kishte shkrujt me i vend si janë burra, janë servila, janë legena, janë kështu, a kupton? Pa i ba si gjonë tu e respektur. Se kam hy me Viktorin, po me Viktorin unë hy, më shok se Viktorin më ka sha fëmijë e familje e po hy. Tani ju këtë punë keni o shok, i ziheni pajtoheni, ç'punë kam unë me me punët e juja, me kë ziheni, ama mani ju mu, mos hyni me këtë se ka shajt kozakun, jo. Ç'punë kam unë? Me majt unë tarafin, me kë hyni ju, ose me kë s'hyni, po ikni shok hyni me kë t'ju doj kari, as ju them gjë. As kam për t'ju thënë ndonjëherë gjë, as ju them gjë. Do mos më ngacmo mo se nuk maj shumë unë o vllai. Po të dal borxhit, po të them lëre atë 90.000 ose as të kam sha ndonjëherë, as të kam ofendu, po do me bo show e gjona gjeni mënyrë tjetër, jo me murë. Lëre atë se jam deri këtu. Nuk maj shumën, na lëre atë ne. Na ke respektu, nuk jena tipe ne që të bështym aty ku ham. Je mësu me ata ti që hajnë edhe bështyn, por ne nuk, nuk kena bështy ndonjëherë. Edhe nuk t'i du as, as si gift me më gjujtër, as si lek. Veç më lëre atë, mos më përmen, as mos më ofendo. Edhe jena në rregull bash. Se t'ishte një tjetër, nënë e motrës e kisha lënë hiç. E kisha fut një kësa, a shef shta e kisha fut. Një 7 e cop, edhe tregoj unë se si flitet pastaj. Po më lëre rahat mu, se të kam respektu, as të kam sha kur familje. Tanë ta kanë sha familjen, unë i herë s'ta kam sha. Nga ne, në rri mul mu. Du të respektu baca, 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 që jarë. Si janë burra, si janë lekena, po Po ti më vlla, pse jep lek fare që ta sha familjen? Unë si jap në njërit lek që ma sha familjen, ti japi lek. Nuk A keni pa 63-shin që kam ble, vesh me shu dadën, te kopshi. Se ku janë qesat e 63-shit? E 63, kanë dal, o dak, takoj sot i, sot i shok, Nënë e motrë takoj shok sot e më thot mua vlla ça mora vesh e kënane. Hari thosh. Ka marr vesh për ty tha që ke 5 milion euro borxh. Sha? 5 milion euro borxh i thosh tu thën më 5 milion euro borxh un. Po kush ai që më jep 5 milion euro borxh? Ti ja fus dhe plumar. Ti ja marr lek ti fus dhe pluma. Po kush t'jep 5 milion euro mër? Me 5 milion euro i shi motrën shkoj në hanë rëp, blej tokë në hanë. I thosh ça tu thonë, por por tha ka marrë vesh tha që ke 5 milion euro borxh. I thosh vëlla, të paktën të kishin thënë 500 mijë euro vari karin, edhe e besojnë mileti. 5 milion euro borxh, shia rëp. Kisha pas 5 milion euro borxh, nënë motër ja kisha shi rëp. Litarin, kisha kap në një litar Në i, në i litar që s'ka pjell nëne se këputet. Ja nga këto, në nga këto litarët me fill të hollë. Po me fill shia motrën, direkt kisha varë veten. Kisha lënë 5 milion euro, të kisha borxh 5 milion euro. Ku pidhin e sa mos me i bë mo? Do thu ti ve, vetja nuk varet. Po ja kam qi rëp, jam tu e varë, se jam tu shi karin me nejt probleme. Ose kisha marr 5, edhe 5 tjera borxh, i kisha bë një. Kisha bë sa i bie 10. Bëje. Bëje. O vlla, do t'i bëj super super ngjyrë asaj. Bravo mo dhe 63 edhe. si shkon C-ja 63-shi. O dak, ishte makinë që rrëshkishte shumë. Kush ka pas kështu makinë në në njëri që ka që është tu na pa live? Apo s'ka pas asnjëri që është? Ja shite motrën tu harxhu benzin dhe ja shite motrën tu rrëshkit. O kisha lashi ça bosha. Qështu më me ej, me Isha me 100 me 120, 140, i jepsha gaz, edhe i lusha timonin, nënë motrën, në, së, në Sport Plus. E lusha timonin, ja bote, piu, qështu i këtër, pa sha kishin la, piu, O kish shalash i thash, harxho me të myt. Harxho, harxho shumë ba blok. Sa kilometra? 100.000 kilometra, rëp. Gjermane. Nuk marr unë makina koreane, o shoku. Marr unë makinë koreane, nuk kam gjë me makinat e Koresë. A kupton se s'jam askushi për, po unë nuk marr makina Kore, o shok. Unë me marr makinë Kore, a dukem ti për makinë Kore unë? Unë du gjermane ba blok. Është nuk ka lidhje. Nuk prodhohet makina o shok siç prodhohet në Gjermani me u prodhu në Kore. Folini trunit. Mos u bëni budallenjër. Po pse në Gjermani bëka 30 në Kore bë 12. Prit pak ari shifsha motrën. Prit pak are. Se kam unë kam pas unë makina Kore, e kam heq. Kam pas i makinë Kore. Kisha lashit nuk është të them ishte e keqe, mos e defektoze nuk ishte. Po s'kishte peshën e asaj makine që është tamam. Na kupton. Unë nuk e marr dot o bishe. Le të jetë makinë e mirë nga Korea, kështu unë unë si preferoj makinat koreane ashtu. Unë du gjermane dagu. Ta ketë prodhu gjermani, qajo makinë. Jeta është qef kape lajmin. O ti bisha, e ke shkrujt katër herë këtë komentin. Apo ikën apo të fusim atë opsionin. Katër herë. Ik. Mos fol keq për Korenë. O pa bër, nuk jam tu fol keq, unë nuk e marr. Unë kam menimin tim, nuk jam tu fol keq. Janë shumë të mira makinat koreane. Nuk po them që janë të këqija. Janë shumë të mira. Po unë nuk e marr. Ça një ça problemi do do ta marr unë se do kari ty se shet ti makina pa lea. Ë? Se shet ti makina dhe do them unë që është e mirë makina koreane se shet ti. Erë më mrruj karin. Erë më mrruj karin. Unë them ça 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 them unë jam tu fol për veten time personale, nuk jam tu të fol për ty. Ma kari mu ça bën ti? Ore, këto janë rrota kari njerëz, ore. O shok, nuk më pëlqen më, as makinë koreane, as makinë italiane, as makinë franceze. Do pëlqej makinat unë se do kari ty? Erë, kar djala ne me më rruj karin. Po bishë, nuk jam nga ata unë që, që haj bukë e pështy, ika pa blok, çao. Ne, pret, pret, ja, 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 do me bërë. Do me, po nuk, nuk isha më fut më me mu live. A kupton, po ta shaj Semin, ti s'e ke shaj, në rregull, se ça ke ti probleme me Semin, a, me Kasemin, a, me shumë njerëz tjerë, kjo nuk do të thotë se do mbaj unë përgjegjësi ose do merrem me gjithë ato që ke probleme ti. O Perde Santillano, jete jete te te giveaway, ë? Mos kujto se të kam harruar. Perde Santillano. Sa herë vjen ky Perde Santillano mi gju nga 20 metra. Mi gju 20 metra valla. Ja shin motrën. Me sa është metri? Ke frikë nga Semi. Nënë motër frikë nuk kam askënd. S'kam nuk kam frikë njeriu në bish. Nuk kam frikë njeri, sidomos në njonin që ka lek nuk e kam frikë. Kam frikë njonin që s'ka, po po një që ka s'e kam frikë. Po ça me pas frikë Semin unë. Thjesht ja maj atë respektin e bablok se na ka respektu me rëp shpije. E në kurrë jam i vetmi që s'e kam sharë ndonjëherë këtu në rrjetet sociale. Krejt e kanë sharë, e di ai shumë mirë. Krejt e kanë sharë në në motre ça s'i kanë bërë. E mrapa krahëve. E di shumë mirë se s'jam tu dalë tu fol tu, po. Lerat mua se në allet mia, se unë as të kam sharë ndonjëherë, as të kam ulë, prap ta maj këtë respektin, pavarësisht se ça ke thënë ti. A kupton? Unë nuk është se mahem për ndonjë burrë, ndonjë gangster, ndonjë kështu me emër. Po të paktën kush m'i ka sharë robt e shtëpisë, lek s'i kam dhënë ndonjëherë. Çdo gjë të paktën e kam majt. A kupton? Me më shajt dhe me të dhënë lek s'e kam bërë ndonjëherë. Kështu që lerat, mos më thuj mu, jeni servila, s'janë burra, s'janë ashtu. Por me e kap për burra, uhu, do të kesh shumë Po me fol për burrni, do të kesh shumë gjona. Në terezi, as s'ma ha menja se burrat rrinë merren këtu në TikTok. Rrinë tu marrë me bota laure, po. Nejse mu më ke respektu, s'ta uli kurrë poshtë, po mos më ofendo mo shoku se prekna edhe ne. A kupton? Edhe nuk na puno mirë truni. Na le rehat. Ne s'kena ulë ndonjëherë, as s'kena sha, pse më vetëm këta që shanë respektoke ti, ne që të rrim tamam e të rrim urtë. Po nuk e se do, jeta detyro, asnjë nuk bëhet kriminel se do. A kupton, bëhem unë kriminel tani, hajde të vras e të pras. Jo, është shoku, kriminela bëhen njerëzit nga halli. Krejtve bëhen nga halli, asnjë nuk e do, nuk e do me nejt me u rujt. O shok njoh unë njerëz shia motrën kanë kamera kudo, edhe derën e kanë blind derën e banjos. Derën e banjos tu nejt i herë me i kartel me i super gangster gangster niveli o bobor s'kisha nejt ndonjëherë me qashtu gangsterash në jetën time tu nejt me të i herë e pash derën e banjos blind edhe me sikle duke e pyet me sikletër. I thash pse dera blind Dubai? Tha kur du të lahem në dush, tha nuk du të rri me fiksime. Du ta mbyll derën të bëj dush tamam. A kupton? Dera banjos blind, a keni ngju ndonjëherë derë banjo blind, me hy në banjo, muhabet filmash thot njoni. Ere pall kari ça muhabet filmash o kar. Po ku di gjë ti kush jam unë e ça bëj unë o kokër kari. Ti më shef mu në TikTok që bëj unë gam gam këtu si rrot kari. Jashtë të shiva rëp, dil jashtë. Muhabete e filmash thot. Të shifsha motrën në pillë, ça filmi o kar. Realitet. O pillë motre, realitet. Realitet mër të shifsha motrën, ça filmi mër të shifsha racën. Unë po them realitet s'kisha pa në herë një time. Rëp kisha siklet me e pysë. Gango bish. Në në motë si vdiqe do që ati. Edhe tu nequ, i thash, a kupton se thash, pse ta pysës? O shoku, nuk pyeten njerëzit me probleme ku je, se ju nuk i dini rregullat, ju jeni rrota kari. Një rob që ka probleme, sa do shok me e pas, me e pas edhe çun xhaje, nuk nuk e merr dot në telefon edhe i thu, a kupton? O, o çuna, edhe çunin e xhajës. Po e keni çun xhaje, po ka probleme, nuk e merr dot çunin e xhajës ti me i thënë ku je, o shoku, kur çuni xhajës ka 5 milion halle. A kupton? Është me asmni me gjëna, nuk mund t'i thush dot as shokut ku je. Si me i thënë ti robi ku je kur ka probleme? Unë nuk i them. Kurse të kishte sha Semi. Po mi më edhe po ka sha Semi shumë mirë ka bërë. Hallalli qoftë. Unë nuk e shaj as nuk e ofendoj Semin, sepse a kupton më ka respektu o bishe, edhe më ka Më ka respektu se ka dash. Unë nuk e shaj as nuk e ul. Po rëp nuk ka bë mirë, se as se kam sha, se kam unë në Semi Dubai, veç e kam mrojt. A kam hy me këtë Mojsi Dodën, kam hy o Semi Dubai se e kam punë, haj buk me këtë. Me këtë punë haj buk. Okej, dhe hy me këtë du unë, rëp. Kur hy me ata që më kanë sha fëmijën e gruan e familjen, e kam bëj sy qorre i vesh shurdh, Nuk po i llogaris tjerët. Kur nuk po llogaris familjen time, që më kanë bë kaptinën, e fëmijët e mi, tjerët nuk i shumëcoj me zero. Dakord, unë nuk jam këtu me nda tokat askujt. Unë jam këtu neutral. A kupton? As nuk varem nga askush, as, as nuk përdorem nga askush. As nga asnjë këtu në TikTok që ekzistojnë gjithë ta TikTokut, nuk ka shans me më komandu kush. Na kupton? Nuk jam tip që komandohem unë. Se pa le menoni ju se mund të jem ushtar unë. A kupton? Merë, e merrni mua dhe jam në i copë varikarsi, unë e ushtar. Ushtar s'kam qenë.